Alacağımı atam şimdi. Hadi. Forget. Я понял, давай еще, да. А потом вы? Bashk me ministrën e punëve të brendshme zotëri Gjilas Feqlën në dy zëvendësit e tij, Bardhul Dobrën dhe Blerim Gashonin dhe me drejtorin e Agjencisë Regjistrimit Civil të Republikës së Kosovës Blerim Samaj sot edhe vizituam edhe përruam objektin e ri për prodhimin e pasaportave në Republikën e Kosovës. Është një çështje që kërkon integritet të lartë personal dhe profesional, ku cilësia bëhet siguri e siguria bëhet cilësi. Dhe me këtë rast bashkëbiseduam me punëtorët, me zyrtarët publik aty, të cilët tash i kanë kushtet shumë të përshtatshme për punën e rëndësishme dhe të ndjeshme që bëjnë, pra prodhimin e pasaportave. Vlera e gjithëmbarshme e këti objekti në punimet që janë kryer tashmë është 1.5 milion euro. Gjithsej zyrtar në aplikimin për pasaporta në Republikën e Kosovës janë 196, prej tyre janë 20 në Prishtinë, ndërka që 95 zyrtar i kemi tek sektori për prodhimin e pasaportave, të cilët tash i kanë kushtet për punë të dinjitetshme, të përshtatshme dhe nga ky takim e vizit që patëm, ishte e qartë që zeli për punë shtuar, por njëkohësisht edhe falendrimi i tyre për këto zyre të reja në të cilën ata ndodhen tani. Me qenë se bëhet fjalë për një punë shumë të ndjeshme, ku siguria është teje të rëndësishme, kërkojmë falje që nuk ishte mundshme të vizitoni zyra kaq të mira me kamerat tuaja. Tash do t'i drejtohet ministri punëve të brendshme. Po, pe vazhdoj aty ku kryeministri i la, me të vërtetë po m'vjen keq që për shkak të natyrës së institucionit që vizituam, ju nuk mund të pat kushtet të mrekullueshme me të cilat po rifillojmë punën. Ne i falenderojmë qytetarët për mirëkuptimin ditëve të fundit, për shkak të bartjes së institucionit nga selia vjetër në selin e re, ka pas vonesa në ofrimin e shërbimeve, tashtëmë këto vonesa janë duke u te kalu, po ashtu me 15 këti muj do të fillojmë me emetimin e dokumentacionit të ri, si dhe kapacitetet të dyfishuara, do të ketë gjitha llojet e pasaportave me dukje dhe me përbërje të sigurisë të ndryshme, duke ju përshtat nevojave dhe kohës. Me këtë rast unë duhet të falenderoj gjithë stafin e Departamentit Prodhimit të Dokumenteve për angazhimin e shtuar kohëve të fundit, me qenë se jemi dëshmitar se ka pas edhe kërkesa të shtuara pas viza liberalizimit dhe falë punës së tyre, ne në vazhdimësi kemi arritë që të plëcojmë kërkesat e qytetarve, sidomos ato të cilat kanë qenë me urgjensë. Si që tashtë dhe më heret, pejtë 15-it, dinamika e punës do tjetë shumë e shtuar, edhe falë kushteve në të cilat tash stafin do të punoj. Deri tash, që nga data në janar, ne kemi dikurët 124.000 kërkesa për pasaporta, shumicën për tyre i kemi furnizuar dhe po punojmë që mos të ketë pritje për dokumentacion.
Nuk është e vërtetë. Tjetër. Faleminderit shumë urime të gjithëve, objekti i ri edhe juve. Kurse kishe po punë më sa për çfarë. Thank you.